Kam kultuar që një bësh sukses është të bësh atë që do. Në fund të ditës, vjen një kranë që pa të gjë që bëni, dhe kërsi një penduar nga e që nuk bëni, atëherë keni sukses. Që se zgjoni në motivimin ditën në nesërme që po do bëjtë shka të bëjtë, po do shkëm shkollën që unë dua, atëherë djeni që do keni sukses. Por, nga e tjetër, edhe suksesi nuk është kush me lule, ka vështirësit e veta, po atëherë të shiro më shumë, kur i ka dhënë gjitha ato sfidat edhe vështirësit. Por marrë që suksesi mos t'jesh vetëm ti, po të bësh edhe 3-4 të rinj si ti të suksesshëm. Po si e bën ditën? Fatmirësisht, Mirdita ka një potencial shumë të madh në turizëm. Po shumë të madh. Jam e sigurt që shumë kush prej nesh këtu ka ato kullat e vjetra, jo ne vetë, po gjyshërit tan. Ose një copë tokë diku ose aty duhet të investoni shumë për ta bërë këtë Mirditën që ne e ndërrojmë kaq të bukur, edhe të vizituash me nga të tjerë.